Me rastin e 150 vjetorit të lindjes së tij, Biblioteka Franceskane ka nxjerrë në dritë botimin e kolanës së plotë të veprës së Abt Gjergj Fishtës. Ndjekim një jetëshkrim të shkurtër të jetës së tij dhe punës natyrisht, e më pas bisedojmë për veprën e kësaj figure kontroversale të letrave shqipe. Gjergj Fishta lindi në Fisht, më 23 tetor 1871 me emrin e pagëzimit Zef. Familja e tij ishte shprëngur nga dëmgjoni i mirëditës për punë gjaku, për cilësitë e mira që kishte. Ranë sy të fretërve të cilët kërkuan nga prindrit e tij që ta shkollonin më tej. Prindrit nuk e refuzuan dëshirën e tij për shkollim. Pas arsimit fillor, drejtuesit e kolegjit vendosin ta dërgojnë Fishtën për studime të mëtejshme për filozofi e teologji në Bosnjë. Fishta e ka ndëruar tre herë emrin dhe emri i fundit Fra Gjergji e vendosi për nder të heroit kombëtar Gjergj Kastrioti. Profesorati i zgjedhur nga Roma jepte për çdo fazë studimore të tij vlerësimet maksimale për studentin. Fishtës i lambres rilindja kroate tek lexonte poetët si Martić, Njegošin e të tjerë. Në këtë kohë ai zuri miqësi të ngushtë me poetin lirik kroat Silvije Strahimir Kranjčević. Pasi u kthye nga Bosnja, punoi për disa vite mësues në Kolegjin e Trushanit. Viti 1898 shënon dhe fillimin e krimtarisë letrare të Fishtës, e cila nis në revistën Albania të Fajkonicës. Më 15 shkurt 1907 me Gjeçovin themeloi të parën bibliotekë shkollore në viset shqiptare. Në nëntor 1908, Fishta si përfaqësues i shoqërisë Bashkimi mori pjesë në Kongresin e Manastirit për alfabetin e gjuhës shqipe. Me administrimin ndërkombëtar të Shkodrës, drejtoi të përkohshmen hylli i dritës, e cila u mbyll pas një viti prej autoriteteve për shkak të artikujve thumbues të Fishtës. Kur në Shkodër vendoset administrimi austro-hungarez në vitin 1916, boton postën e shqipnisë. Në 1940, Papa Piu i 12 e priti atë në një audiencë të gjatë në Selin e Shenjtë në Vatikan. Ndron jetë për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore më 30 dhjetor 1940. Në valën e shkatrimit të kultit fetar më 20 mars 1967, erëstrat e Fishtës me urdhër të strukturave të shtetit komunist zhvarosen nga kisha e Gjuhadolit. Sipas një dëshmie, erëstrat e tij u hodhën në lumin Drin, por një pjesë e mbetur e tyre u shpëtuan. U ruajtën dhe u varrosën në fshehtësi në varrezat e Rmajit në Shkodër. U rivaros më 1996. Ai ishte frat, shkrimtar, publicist, arsimtar, estet, e madje dhe piktor, mendohet të ketë mbi 20 piktura e vizatime, po ashtu që arkitekti i njërës prej kishave të Shkodrës, një nga figurat qëndrore të vëmëtarisë politike dhe artistike, klerike dhe diplomatike në historinë e Shqipërisë. Roli dhe kontributi i tij ishin dhe mbeten gur themel, i rëndësishëm i vetëdijes shqiptare, e pamatshme konsiderohet vepra e tij.